Banorët e Manzës kanë zhvilluar një protestë për një sipërfaqe toke ngjitur me varrezën e komunitetit, sepse sipas tyre një pjesë e saj është shitur dhe pjesa tjetër është në proces shitje. Ata mendojnë se muxhahedinët e vendosur në këtë zonë kanë si qëllim ta përdorin këtë hapësirë për varrez. Në këtë sipërfaqe duken edhe kolonat prej betoni që janë ngulur aty. Banorët e kundërshtojnë këtë akt duke treguar se janë të detyruar të fusin familjarët e tyre në të njëjtin varr. Për këtë arsye, kërkojnë ndërhyrjen e institucioneve shtetërore. Komuniteti jonë është një komunitet autokton. Edhe janë të irrituar sepse me ardhen e këtij komuniteti të iranianëve, muxhahedinëve që janë to, ky komunitet i ka aqetu, i ka pranuar shumë, domethënë para 4-5 vjetësh vonë që ashtu, i ka pranuar mjaft mirë, por ne nuk pranojmë, pra në këtë sipërfaqe toka që është vendosur për varreza, që të vinë të varrosen pasi, ato do të shpërngulen një ditë, sepse shpresa tyre nuk është që do rrinë këtu, sepse nuk janë të shpërndarë në komunitetin tonë. Këto janë të vequar, pra janë të struar politik, pra ne po njemi të përsekutum në venin tonë, që jemi autokton, kemi 2-300 vjetë këtu, ja që jemi këtu, një pjesë e mirë janë që kanë nga 300 vjetë këtu. Ne po varrosim familjarët tonë, pra unë kam vllajin tim, ja këtu, dhe e kam varros dyshe, pra gjyshi, vllaj. Këtë tokë po shitet, se kushe shtatë, kushe blenë nuk dim gjonë, këtë tokë, njifët për tokë vërrej shdo në prut, në zonën e prut. Kina në fillu të vunë ka 2 ose 3 mi varë. Këte ne nuk e kina halam, nuk pëse të vunë të kjo punë. Nuk kina ku të vërrasën në monën, se dhënë me hekët, dhënë me shikë. Ashtë e mire që për ne banorë që jemi këtu, ashtë mire që më zëhet. Mirel nuk është që a është i huja, është i tjetër, këto edhe mund të administrojë dhe shteti, po ne themi që është mirë që më zetë. Mësaj shtetit të bojë organet e vetët. Shtetit i bëjmë thirë që këto ju lutën që më zetë. Shuhem 61 vjetë sot u zdi ku të varrosëm. Edhe këshu që kur tha dhe këj zotnije i komitet që neve në takot. Mira Mujahedin ndodhe në vendin tonë, dërsa nga 2019 janë vendosur në Manës, ku kanë ngritur edhe qytetin e tyre.